është mbushur për plot me udhëtar, por fitimi në para e ka zero. Kë dhe të gjithë autobuset e trafikut urban i liruan nga pagesat të gjithë qytetarët të cilët udhëtuan me ta këtë të enjte. E numri atyre që përfituan ishte i madh. Shumë ka pas të lovi, shumë udhëtar, shumë. Komunikacioni na më kom pak ma lirun, po udhëtar ka pas shumë. Këso lirime nga pagesat mirë priten nga udhëtarët. Shumë mirë, shumë rregull, dikush që s'ka. Shumë po na pëlqen kjo ide. Ky organizim nga komuna e Prishtinës ndodhi në një ditë të veçantë. Rastin e ditës botërore pa makina, kemi planifikuar së bashku në kuadër të planit mobilitetit me vendim të kryetarit, kemi bë lirimin nga pagesat për gjithë qytetarët. Përveç kursimeve, kjo ditë po del të ketë edhe benefite tjera. Për shkak që ja imponon njerëzve që mos mi përdore makinat, edhe përmisohet kualiteti ajrit. Mirë po, kjo ditë nuk është se e gjeti kryeqytetin me më pak makina se zakonisht, ani se qytetarët mendojnë se duhet të reduktuar përdorimi i tyre. Faktu është, bien mirujt ambientin, si nga una e kere, si nga una e betorinave. E enjeta ishte ditë pushimi për të gjithë konduktarët e trafikut urban.